Ta çuna. Ti je plus 40 gradë, ne jena minus 40. Hajde çuna. Që më nxiu jetë kjo shenjë e kuqes, po ikën nga telefoni, kam një orë që e karikoj Allah. Je fiksu ti mër. Do të ketë kalu 100%, po kontrolloj po ja shoj. Zotin e madh ajo shenjë e kuqe valla më nxiu jetës po ikën. Që të ulem te Jeni krevati aty, se Pyete atë se ne është tash më esëll pak, pyete se sa ka i kim ka. Jami, bën një screenshot, 270% thotë një, ka. O çuna! O qufto me kondicioner në Roni 345 snik 02 sekonda. Flori Shtata, faleminderit vlla. Lule moj. Dibra dem baba dem. O, lule O çuna! Mire ka ky pipa korona. Kuqi Ram, faleminderit shumë e çuna. E të të si për port, po bashëm hangër për më. Hajtë më. Qa Meksike thua valla, nuk e di tani se s'jam mirë valla, më ka zënë barku. Edhe jam këtu me tel jam këtu me telefon, po rri këtu valla, jam kam hyrë kështu. Barku më ka zënë, bateria do të ndizet heshilja. Kam një po unë tani për Meksik. Kemi marrë bateria në kushë, valla. Ti na flet për Meksikën, a jemi me të kajsi, valla. O ti zoti komentues. Na le valla raca të na dhim barku. Mucha, sa me resuena. O ti komentues, hajde këte e valla. Më lene djalin të ratë, ti thu Meksika. Na e na me probleme, shok. Kondicionieri nuk ka prish, nuk to, freskusja nuk ban. Të në dhim barku. Ka i ku. Jeni më kebab dhe in bagno, më que tengo mal di panza. Mettimi e pantaloni, moj. Mettimi e pantaloni, prendi nella borsa. Ver pantalona se na te rendisa. Vieni che vado in bagno, ma a cagare, dai. Siediti aquí. Ok. Suave. Listo. Habla un poquito. Po se ti Qërë komentuesi të shtajë? Nes na bën kondicioneri, na ka prish freskusja. Na dham barku shat. Shoqja s'ka brek ti dhe mu të ikësh në Meksik. Ai zot na ruaj. Para que escuchen y entiendan. Hay una fruta que se llama pitaya. ¿Cómo estás? Ey, Bien. buona, buona. Pero cuando mangia, come la pitaya. Ey, buona, buona. Bonitos. Ah, no sé si lo dejo en silencio o no. Pero cuando mangia la pitaya, lo manda al baño. Es una fruta que ayuda mucho a la digestión. Dai. I kanë dhe mlera hap. Ik, moj. No sé, Morris, que ya. Ja, moj. Ah, doli, doli shenja, doli vlla, shyqyr, siediti aquí ora. Hajde. Zdraja ti. Ore ik të zdrajuan se po më them kurrizi, moj sposta ti un po. Fammi il posto. Oh, vieni aquí moj. Vieni, vieni merluzzo aquí. Klasi merluzzo. Vieni aquí con me, per favor. Të kom me të bo kush e fillë. Ja se iku në banjo çuna. O shyqyra vlla se vdiqa vlla. Po risha atje tu kariku telefonin. Po vlla vdiqa për zotin doli shenja tani që doli ajo. A mua kush e prapë shikoj e herë. Du bë kuqe prap tani direkt sa the ti. Për zotin, betohem. O çuna! Hajde eci për 700.000, o çuna! Malsaj o kopi. Kone nga fiksimi dhe se bua të blu, sa ju ka bo jeshil, të ka jekë. Vini Akime, tesoro, bevi cerveza, pi birr. I doli alkooli tani kësaj vlla, është më mirë. Po, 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 është e vërtet, po. Vini Aki. Për favor, vini. E, po sa shko shkojnë në banjë, më bu. Mos, mos jeni helmune, sa. Jo, jo, nuk vieni aquí, aquí. Che abbiamo con la gente aquí insieme. Vieni vicino di me. Hajde më zemër. Ah. Lungo, a thujni helmu, të ju shku parku, jeni të shku shpesh në banjë, o vlla. Jo, jo, është nga ftoma vlla nga kondicioneri. Kuptoj. Është ftohtë. Erdha. Po iki po pak Na bëni çik like sa më shumë, o Shkodran, o Leo. Po iki pak në banjë, dy minutë. Voy al baño tú también. Ve, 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 ve. O çuna, hajde ecim tëra vlla. 700.000 do vemi do të çuna? Mbylli komentet një minutë thot Johnny. O çuna, 30 sekonda i hoqa komentet, ju lutem. Hajde 30 sekonda çuna. Hajde gjithë po bëj dhe unë like e vlla. O çuna, hajde ta kapi 1 milion shi sot a vlla, se është gjyna. Hajde çuna, ju rujtë zoti, sho sa shpejt po ikën. Hajde sa më shumë e çuna. O çuna! Ndihmoni ta kap 1 milion shi sot, a vlla. është gjyna mos me kap sot 1 milion like, është gjyna, është krima çuna. Di që 1 milion e di like. 30 sekonda, o çuna. Un millón de likes, un millón, un millón de likes. Okay. Oh. Vieni qua, O mo. çuna, na ndihmon. O vlla, na ndihmon çika vlla se ti ke shumë njerëz, i thoj ta bëj follow njerëzit e tua vlla, se unë s'kam shumë vlla. Follow, moj, bani follow, moj. O çuna, na bëni follow o çuna. Më ka hapur eksin, në myti, o vlla, pas ka kënë e mirë shumë. Hajde, o çuna 700.000, si hoqa komente 30 sekonda. Po ma mirë thuj me gjyta vjen në shok se sa me ba like, po që më duhen like. Hajde çuna. Shkoj 650.000. Më ka hapur eksin, o vlla, të hongë rrushë djathë. Hajde çuna. Ja nis. Vaj në banjo, vaj në banjo. Ore, s'po bën njeri like fare re vlla. Vaj në banjo, moj. A pive kafe në lungo? Po. Kafeina, apo? Hajde, o çuna. Eci me like, çuna. Ja sa të vete 700.000 like vlla, se janë 660.000. U dhe, mos në haqë do e zoto. Bani like, moj. Like, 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 like. O, lupen. Miau. O çuna, na gjuni në gjella. E, ku ke gishtën? Ku ke dur? Këtu vëlla. Po mos e bëj Na bëni follow o çuna. O çuna sa më shumë follow o çuna. Në kozakun hyn? Kam hyrë me kozakun, po kozaku bën intriga shumë dhe s'më pëlqen vlla, se futi atë kepe barbonin edhe më shau aty dhe nuk fute me, nuk ngatrohe me. Nuk i njoh unë këta tiktokera që më pyeti, që më pyet edhe shpar. Nuk i njoh unë, sinqerisht nuk hyn. Më futi e këto, s'fute me se bëjnë intriga, vlla, gjera, edhe s'ngatrohe me. Ta po që po thu ti, mi ke përmendur disa tjerë, nuk i njoh. E marrë vesh. Kozakun e njoh sa është i famshëm. O çuna na gjuni në gjë, o çuna. O çuna bani like moj. E thot. O, Lungo, për zotin, një në shprehjet më të bukura që kam ngju në TikTokun shqiptar, ka qenë kjo i riu nga Fieri, 49 vjeçar. Ka thua, vlla. Ka qenë shprehje e bukur. O, ko verty. Ko verty. Te, vlla, qa ke, vlla. O çuna, e, kjo është shprehje, po kam shumë shprehje unë, vlla, kam dalë shumë shprehje. Ja, kjo i riu nga Fieri 45 vjeçari, që ndodhet në Kolumbi. Pelo mejor. I riu nga Fieri. Ai ishte shprehja më e bukur, po si lindi kjo shprehja? Eci me lajka, o çuna. Po si lindi kjo shprehja i riu nga Fieri 49 vjeçari? Se di kush e shpiku, vlla. Máquinas. E O, shkon të flishi. Máquina es lo mejor. As tre lules na gjojnë, vlla. Ja, po gishtin, po çfarë hallit ke? Ja kanë bezdis gishtin dy po. Të shqyqoj të paktën se i fut gishtin, se aja të plasësh këtë, e ka myti vapa. Këtë ku ka dojnë, po të sigur ta pyet se do isha budalla unë. Dihet pak a shumë. O çuna, eci me lajka, o çuna. Po i më në vlla. Lupin. Që ku të prekon unë? Konventu, zavor. Po këtu dihet e ti konverty, konventy. Na falë vlla sot se Që po në vlla? Qetësohu, Mira Kimoj. O, kë ka me më dekun, më zhët. O buza si jeti. O çuna! Eci me lajk, o çuna! A gjete rroba, rrobat a janë shtajt atje kusho? Rrobat? Po. Jo, jo, të lira janë. Po mos e le gocën pa rroba, po. O çuna! Çuna gos. Qetësohu, mo, qetësohu. A të kupton kur i flet shqip? Po, Po këtë moj, e din çka do më thonë moj ajo? po e di se kam shpjegu unë. Ne çka do më thonë moj? Moj do më thënë ti, do më thënë ti. Okej. Prej e kështu. Ja si thuhet moj në spanjisht? Ah, se, se di mirë, vlla. Mojs. Mojs. O çuna! Si tú estás hablando ahorita español, ¿por qué no hablas español? Dime, ¿qué quieres saber? Y yo te respondo. Kalma ti moj. Sí, yo O Lungo, unë po ikës apo du me flet për zotin pak. Kalosh sa më bukur vlla. Yo no estoy Natën e mirë miropafshim vlla. Yo no estoy haciendo nada malo. No.